Kryebashkia ka të djathë janë përgjigjur pozitivisht thirrjes së qeverisë për të marrë pjesë në prezantimin e projektit 100 fshatrat. Kryeministri Edi Rama u kujdes që të mos ndajë të majtë të djathë, madje vuri theksin tek nevoja që në këtë proces mos të ketë ndarje politike. Mbështetja juaj si kryetar të bashkive është e domosdoshme për të krijuar një sinergji sa më të plotë me të gjithë forcave që mund të angazhohen në këtë proces. Megjithatë, kritikat për vendorët nuk kanë munguar. Një element që plen theksohet për të nëmizuar se sa larg janë akoma bashkit nga procesi i transformimit në fshat, është fakti që ne kemi qenë detyruar ta rihapim thirrjen për projekte në agroturizëm si rezultat i mungesës projekteve. Shefi ekzekutivit thotë i bindur se zhvillimi i fshatit nuk mund të vijë vetëm nga ndërtimi i infrastrukturës rrugore. Është përtaru keq që gjithë diskutimi i kryetarëve të bashkive kur vjen puna tek fshati është rrug. Ndërkohë që ka shumë elemente të tjerë që duhet shkojnë paralelisht dhe ka shumë raste konkrete që pavarësisht se rrugët mund mos jenë në nivelin e dur, investimet në agroturizëm sjellin sukses.